Ô, Queenie Spoon! Queenie Boki! Këtë më thirin Boki, rëm! Queenie mëre? Allo, që e bjerë të shku me bletë sane, së tash vitë e rinë gati. Kë ke me kartela, rëm? Queenie ti? Se e allo gjira. A me jasini një? Pa me cinin. Që të ma pak të shë? Mirë bjerë, që bone? Bjerë mishë në përloj, va të furë të përreng, që ka 5 vatë një rritë të këshirë. Kuvre? Rrugës o bjerë, të edhe që në rrugës i në gjithë, allo. Të shëllë, rrugës në gjithë. E, po, s'ki qka? Qakone sen, qakone drejane. Valla, ku gjohë e që e me shefin. Ua, shef, ku je shefi? E, a kone levizja ne, a ja? Mirë qëtë, gjithë shka në kontrol. Levizit arë një këtë qëta. A kone levizit arë miku? Ja, qëta janë të zëta. Smesh. A? Ja, më shfar. Këtë misë që kina, s'kar misë. U kry, u kry. A ne ajt, ajt se nina ma vëm, broj. A ne ajt, ajt se nina ma vëm, ajt se nina ma vëm. Что-то...